Në kuadrë të programeve të bashkëpunimit me zvëndit tonë dhe NATO-s, komandanti forcave detare të NATO-s kundër admirali Clive Johnstone ka zhvilluar një vizitë zyrtare në vendin tonë, kur fillim u prit nga komandantit oficer të tjerë të shtabit të komandës së forcës detare. Në këtë takim, komandanti forcës detare, General Major Alberto Gianni, ka shprehur falënderimet për mbështetjen që komanda forcës detare të NATO-s ka dhënë për forcën detare të vendit tonë, veçanërisht gjatë qëndrimit dhe pjesëmarrjes në misione në detin e gje. Ai i njohë kundër admiralin Johnstone me gjendin aktualit të forcës detare, arritit por dhe për sfidat me të cilat përballet. Në të tjera, General Major Dogjani ka shtuar se ne jemi të qartë se ku jemi dhe ku duhem të shkojmë, dhe se shpresojmë dhe po punojmë që forcët detare në të ardhmen të kenë kapacitetet luftarake të planifikuara. Ai theksoj se po preparohet në lidhje me objektiva që forca detare ka përsa i përket situatës detare, shkëmbimit informacionit, apo edhe rritjes së ndërve për ushmeris me aleatët. General Major Dogjani vlerësoj gjithashtu operacionin në detin e gje, si një nga eksperiencat më të vyre për efektiva tanë. Nga ana ti kundër admirali Johnstone, shprehu interes veçanërisht mbi sfidat dhe vështirësit me të cilat përballet forcët detare Shqipërisë dhe shprehu mbështetjen e tij për çdo gjë që mund të jetë e dobishme. Sa i përket shërbimit në operacionin paqëruajtës në detin e gje, kundër admirali ka thënë se prania e njës shqiptare atje ka ndihmuar që të balancojë prania forcave në det dhe shprehu falënderim për këtë. Ai që dua të theksoj, ka thënë kundër admirali Johnstone, është se jam i surprizuar nga kapaciteti që demonstrojnë efektivat tuaja. Janë saf shumë i zoti. Keni ofiser shumë cilësor dhe faleminderit për këtë. Kundër admirali u njoh gjithashtu me strukturën dhe kapacitetin që ka forca detare dhe zhvilloi një vizitë në një nga anijet e klasës Iliria. Më tej u njoh me vlerat kulturore e turistike të Durrësit, ku pati rastin të vizitoj muzeun arkeologjik dhe amfiteatrin e qytetit.